sot, sot premte ora 6, Top Albana Radio. Rikthehemi në paso dhe po diskutonim lidhje me kampionatin dhe me një deklaratë që bëri sot trajneri i Partizanit kur mbaroi ndeshja dhe humbja 1-0, tha i marr gjitha faturën e humbjes pa e marr vet, gabova unë në pjesën e parë, do të kisha bërë disa ndryshime, luajtëm një lloj si javën e kaluar, në pjesën e dytë u paraqitëm më mirë, po ishte pak një deklaratë gabova në përgatitjen e ndeshjes. Në përgatitjen e ndeshjes, po ishte... ndoshta edhe mënyrën se si e holli skuadrën në fush. Pak e çuditshme ishte. Unë s'e kisha dëgjuar në një deklaratë tillë, me thënë drejtën, nëse do ishte, nëse është sinqert, nuk kemi pse dyshojmë pse mos jetë sinqert. Është vërtet shumë e veçantë dhe të them drejtën, Partizani sot nuk bëri një ndeshje të mirë. Pra, nuk luajti fare mirë në raport me Partizanin që u shfaq me në ndeshjen e fundit, gjendim me kundërshtarin me Erzenin, me Erzenin 3-0 me Erzenin 3-0 në fushën e tij. Me 10 veta. Dhe kjo humbje vjen përpara një ndeshje të rëndësishme që Partizani ka. Tani është shumë e rëndësishme se si do dalë Tirana nesër, Tirana me Teutën. Ne shpresojmë që të jetë një ndeshje e luajtur për sëmbari, si thuaç, që shkojë hakat e Zotit, pra gjithë secili të marrë atë që ka për të bënë fushë. Në mënyrë që të dyja skuadrat pasaj të përballen në ndeshjen e javës. Do të desha ty vetëm një sekondë rreth, fal, ke deklarata e trajnerit Partizanit, sepse ky është një trajner që ka një komunikim çuditshëm me medin. Më kujtohet para 3 javësh, mbas një humbje të Partizanit, se kujtohet me kë ishte tani, tha që dëgjota Partizani përfundimisht hoqëm dorë nga lufta për titull. Pra, ka ca dalje që depistuese, që domethënë do të largoj vëmendjen nga gjëja kryesore se patjetër që Partizani është për titull, akoma pretendon për titull, nuk është se ka hiç aspirator titull, tha, nuk kemi për titull, do të thonë Partizani po një gjë që i mërzit gjithë tifozët në atë ditë. 5 pikë mbrapa dhe po tihet në vend të gjithmonë do të luftoj për titull sepse është një kërkesë e klubit, është një kërkesë e tifozëve, është një kërkesë shumë e madhe se trajneri vet, kështu që nuk ka çfarë bëjë të dënuar për të futur dhe për të fituar. Edhe ajo është në paketë, është brenda vet Partizanit. Por këto deklaratë në fakt mua, të them drejtë, unë kam shprehur atë që mendoj. Mua më pëlqen mënyra se si ai sillet me skuadrën nganjëherë, me lojtarët e rinj që aktivizon, edhe me median, do këto që nuk janë banale, këto prononcimet e tij më pëlqejnë, domethënë. Në fush ekipi nuk është se e kanë ndjekur gjithmonë, nuk është se, domethënë, por kam përshtypjen që edhe klubi nuk është se e kanë ndjekur në të gjitha gjërat, sepse tani o do marrësh para nga lojtarët që po shiten ose do forcosh skuadrën për ta bërë, do të edhe të bësh të gatë, edhe të bësh të bësh atë. Gjithsesi, mesazhi im është ky që ne ku të gjejmë trajnerë që janë moderues për ambientin, që fusin lojtarët e rinj me kurajë, se duhet kështë dije për të futur lojtarët e rinj. Kjo është mirë. Këto fjalitë që i marr përsipër unë, gabova unë, jo lojtarët, më lën një përshtypje të mirë për çdo trajner ti thotë. Jo vetëm trajneri Partizan, kushdo trajner ti thotë. Po. Ne dimë japin një përshtypje jo shumë të mirë.